Dini si krijohet një sistem adresari universal urban për të gjithë qytetet e Shqipërisë, ashtu si në të gjithë qytetet e ndryshme të Europës. E hap të lloj debati për vetë faktin sepse për vite dhe për kohë me radhë janë përballur në debate të ndryshme me profesionistë, me ekspertë, ku vazhdimisht thohet fjala që në Shqipëri nuk është e mundur që të adresohen sfidat mbi të gjitha të fiskalizimit të politikave, të strehës, po njëkohësisht edhe të bizneseve të shumta. Këtu po flasim për banesat dhe shtëpiat e dyta, të cilat në Shqipëri janë të shumta dhe mbi të gjitha nuk adresohen në mënyrën e duhur katastale dhe fiskale. Bashkitë vazhdimisht vuajnë për një reformë të fuqishme fiskale, e cila të adresojë saktë bizneset, por njëkohësisht edhe banesat e ndryshme. Në Shqipëri mungon një sistem i duhur adresari urban. Ne vazhdimisht hesim në për qytete të ndryshme dhe shohim ndonjëherë që rrugët përsëriten në të njëjtin emër, apo numrat civil mungojnë, ashtu si në të gjithë vendet e ndryshme të Europës. Kjo zgjidhet në mënyrë shumë të thjeshtë, mjafton vetëm një punë dhe përpjekje gati për afërsisht 6 muajsh e një bashkie me një përgjegjësi të qartë politike dhe njëkohësisht fiskale dhe monetare. Së pari, bashkitë duhet të përcaktojnë në mënyrë rigoroze të gjitha rrugët parësore urbane, dytësore urbane dhe tretësore urbane. Të gjitha këto dokumenta mungojnë tek planet rregulluese të bashkive të sotshme. Pra bashkitë nuk kanë të përcaktuara se cilat rrugë janë të cilës kategori. Kjo gjë ka krijuar njëkohësisht edhe mund ta quajmë një anullim me të gjithë sistemin e elektrifikimit, por edhe sistemit e kanalizimeve dhe e linjave të komunikacionit. Në momentin e parë që përcaktohen rrugët urbane parësore, dytësore, tretësore, qyteti fillon të ndahet sipas funksioneve të ndryshme dhe mundësisht edhe sipas etiketimeve me rrugët. Pra nuk mundet dot që të kemi një rrugë ku diku figuron një emër komandanti generali dhe në krahun tjetër të një shkrimtari. Duhet me dorëmos që lagje të ndryshme të përcaktojnë edhe mund ta themi karakteristikën se çfarë lidh. Kjo gjë krijon edhe atë mund ta quajmë brendi ose njohje turistike në bazë të emrave dhe figurave. Për shembull, rrugët dhe lagje të ndryshme mund të kenë emrat e piktorëve. Lagje të ndryshme mund të kenë emrat e muzikantëve, lagje të ndryshme emrat e ushtarakëve, edhe kështu është shumë e radhë. Në momentin që përcaktohen rrugët, përcaktohen etimologjitë në bazë të lagjeve, etimologjitë e lagjeve dhe funksioneve dhe njohjen e tyre në bazë të funksionit dhe kontributit në qytet, më pas fillohen edhe përcaktohen ato që quhen numrat civil në rrugë. Numrat civil në rrugë është një mekanizëm shumë i thjeshtë, po njëkohësisht edhe mund ta quajmë i përsëritës për të gjitha rrugët. Kërkesa është e thjeshtë. Një rrugë mban numrat civil nga një krah numrat tek, ashtu si shfillon dhe doja e djathtë, dhe në krahun e majt mban numrat çift. Numri i parë rëndor shkon gjithmonë në afërsi të rrugës që ndodhet më afër qendrës. Pra nëse kemi një qytet me një qendër dhe kemi një segment rrugor, numri 1 do të fillojë gjithmonë në atë pikë të segmentit që ndodhet më afër qendrës. Pra dhe jo në rrugën segmentin më të largët nga qendra. Në këtë mënyrë, kushdo që ndodhet në periferinë më të largët, mjafton të ndjeki rendin e numrave civil dhe do të arrijë gjithmonë në qendër të qytetit. Pra, numri rëndor 1 fillon gjithmonë nga pika e segmentit të rrugës që ndodhet më afër në orbitalin e qendrës. Së dyti, çfarë do të ndodhi me bizneset dhe me ndërtesat, si ato mund të marrin numrat civil përkatës? Rregulli urban, ndërkombëtar dhe europian është shumë i qartë. Numri civil të rrugës merr vetëm shkalla. Pra shkalla e cila akseson tek ndërtimi i shumë katësh apo edhe ndërtimi një katësh. Pra çdo hyrje banimi ose blok banimi është një numër civil. Çfarë do lloj biznesi i cili ndodhet në katin përdes të një pallati shumë katësh, do të marrë fraksionet e ndryshme. Pra, bashkive mjafton të numërojnë sa hyrje pallatesh dhe sa hyrje banesash janë përgjatë segmentit. Në momentin që përcaktohen hyrjet e banesave, vendosen numrat civil dhe çdo biznes merr numrin dhe fraksionin në bazë të ndërtesës ku ndodhet. Pra, numri me fjala 2, fraksion 2, ndodhet në hyrjen e dytë në krahun e majt dhe është biznesi i dytë.
Në këtë lloj mënyre, bashkitë do të eliminojnë problemet e shumta që kanë bëjnë me bizneset, që kanë bëjnë me taksat, që kanë bëjnë me përgjegjësinë ndaj detyrimeve ndaj tyre, siç janë taksat e gjetëbërimit, por edhe njëkohësisht edhe detyrimeve të tjera që t'i kthehen qytetarëve. Në këtë lloj mënyre është e mundur që të adresohen në mënyrë specifike politikat urbane, mikro, por njëkohësisht edhe ato statistikore të Istatit, i cili për vite me radhë ka spekulluar duke mos nxjerrë një transparencë, qoftë akademike, por njëkohësisht edhe politik bërse në qytet. Në Shqipëri për afërsisht 35 vite është tallur në këtë lloj mënyre, nuk është bërë asnjë lloj gjëje dhe bashkitë vazhdojnë të mbajnë një lloj sistemi spekulativ ku oligarkë të ndryshëm kanë sasi pronash të mëdha dhe nuk paguajnë banesat e dyta dhe njëkohësisht asnjë lloj përgjegjësie ndaj qytetarëve, ndaj detyrimeve të tyre si të mbledhjes menaxhimit, të mbetjeve, të furnizimit me ujë dhe shumë detyrimeve tjera të cilat duhet të jenë në mënyrë rendore dhe statistikore.